jap aty. A kallzova, a kallzova mirënjohës, jo, jo, u kallzova mos mirënjohës. Ti me mu je kanë shumë i largët. Ti s'ki qëndrim. Unë me ty, po, ti me mu. Se ti ke majtë qëndrime tjera këtu mrena. Po normal. Çfarë qëndrime ke majtë? Herë ka Selini, herë ka Mateo. Herë ka Selini, herë ka Mateo. Unë kot nuk të kum thonë si Artoni. Qëndrimi jem është qeky. Unë kot nuk të kum thonë si Artoni. Unë nuk e blej mas një jave. Qëndrimi këtu mrena. Nuk e blej unë mas një jave. Pikë qëndrimi këtu s'ka pas Artoni, okej? Si shkon së në do ti mu kur s'ma kështë dhënë votën. Vlerësim, vlerësim i shkon nëse ti mu ma kështë dhënë votën me praninë e Stenaldës aty, edhe s'ma ke bo. Unë s'kum ndrru kur njerëz, as nuk respektu ma dhënë mi thonë Stenaldo, më falë. Unë s'kum ndrru kur njerëz. Shëndritin se ka mik, pja japin votën. Kur po njerëz jo, nuk kum ndrru nuk e ndroj, nuk e ndroj. Nuk kum ndrru kur njerëz. Po, po iku Stenaldo. Tash nuk kum ndrru njerëz. Ma dhënë votën mu. Jo, bro. Nuk kum ndrru kur njerëz. Po nuk e pranoj, nuk e pranoj. Nuk e pranoj? Po ti u kallzoj pa besë njëri. Po jo, u kallzove komplet i pabesë. Nuk është pabesi se s'kemi pas as ortakri, as aleancë, okej? As ortakri, as aleancë. I pabesë u kallzove.